babit të punë? Një polic, një pensioniste dhe një kryefamiljar. Të tre do të kenë një pikë takimi të përbashkët. Ata do të marrin pjesë në një protestë përpara kryeministrisë. Këta tre personazhe do të përballen me tension, dhunë, vuajtje, argëtim, muzikë, kapsolla, tymuese dhe gaz lotësjellës. Sot, ne do të jemi syri i tyre, se çfarë ndodh me ta në një ditë proteste. Është data 16 mars e vitit 2019 dhe Opozita ka paralajmëruar një protestë të madhe pas aktit ekstrem të djegjes së mandateve. Tensioni është i lartë. Imazhet e përplasjeve para kryeministrisë dhe kuvendit janë ende të freskëta. Ky që shihni është Adrian Domi, i cili po vesh uniformën për të marrë pjesë në protestë. Ai është një efektiv policie i Tiranës dhe banon në zonën e Selitës. Për Ardianin, kjo nuk është një ditë e zakonshme pune. Ai nuk e di se çfarë pret në protestë, por duke parë përplasjet e javëve të fundit, përgatitja duhet jetë për çdo situatë. Një ditë proteste për një punojës policie është pak më ndryshe se një ditë e zakonshme shërbimi. Ajo fillon me një përgatitje që nga estetika uniformës edhe detyrimet paraqitjes punojësit policisë. Përveç tjerave ndryshe nga një ditë shërbimi, sot merren vetëm pajisjet e përshkallëzimit forcës me shkopin e gomës dhe prangat, nuk lejohen armët e zjarrit. Adriani ka disa vite që punon si efektiv policie. Një babit të punë? Dhe pjesëmarrja në protesta për të është një ditë shërbimi që do të kalojë shpejt. Por, ndryshe është përjetimi tek bashkëshortja e tij, Romina, e cila rri në ankth deri në momentin e përfundimit të ditës së sotme. Me këto protestat dhe neve normalisht të gjithë si familje kemi pak merak, por së prap ndjekim lajme gjithë kohës, shikojmë gjithçka online në mënyrë që të jemi koherent me çfarë po ndodh, ku është, si është. Normalisht pjesëtarët familjes duke filluar që nga vajza e vogël, bashortja dhe prindrit janë gjithmonë në një tension akoma më të lartë se i ditë e zakonshme, edhe pse ndoshta nuk e kuptojnë që ndoshta i ditë e zakonshme nga të papritmet mund të jetë akoma dhe më e vështirë se një ditë që je i parapragatitur për gjithçka. Momentet e përshëndetjes me familjen për Adrianin nuk janë aq të thjeshta, duke menduar gjithë peripecitë që kalon në detyrë. Gjithmonë është ajo ndarja që mbetet me një kokë pas se kur do t'i shikojmë përsëri, që është një pjesë që punojësit e policisë e kanë shumë të theksuar edhe shumë të mirë kuptuar në vetvete këtë pjesë që ndoshta nuk shprehet vetëm me fjalë se çfarë është lesh një familje pas edhe të dish se çfarë mund të të presë atje jashtë. Gjithmonë këto i them, mos harro që ne të presim këtu dhe të lutem para vetes mos bëj asnjë gjë. Hajde mami, hajde opa. Në derën e shtëpisë e përcjell gjithmonë vajza 5 vjeçare, një përjetim emocionues dhe i fortë për efektivin e policisë. Ajo kupton vetëm pjesën kur unë vesh uniformën edhe ka atë pjesën e vogëlsisë saj që përqafon e thot babi po shkon ke puna. Paçën papa. Im shoq që gjithmonë na puth të dyjave dhe niset pasi bëhet gati, niset për në protestë. Normalisht është e vështirë, normalisht është me merak, çfarë nuk dëgjojmë. Pak kilometra më tutje, në zonën e Alidemit, takojmë pensionisten 64 vjeçare Enverie Tel Hallarin. Prej vitesh, e moshuara është angazhuar në politik. Më herët, ka mbajtur pozicionin e kryetares së forumit të gruas në lagjen numër 1, si përfaqësuese e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Unë jam Enverie Tel Hallari, jam 64 vjeç,
profesioni kam qenë punëtore gjithë jetën. Unë po shkoj në protestë, të protestoj siç kam protestuar gjithmonë. E kam filluar që më 90-ën me studentët që i kemi shkuar mbrapa që rëzuam atë sistem, po më duke se na ka ardhur prap ai sistem. Enveria është aktive në jetën publike. Megjithatë, jeta e saj është këputur mes smirimit dhe dëshpërimit. Çdo gjë ka arritur kulmin. Çdo gjë është shtrentuar. Që janë gjithë ato taksa, nuk po e marrën veç taksat e ujit, taksat e drita. Se di, ne jemi dy pensionistë. Si mund të paguajmë aq shumë? Apo ilaçet. Po pim ilaçet të skaduara birë. Po pim ilaçet të skaduara, nuk na bëjnë fajte më. Ilaçet. Edhe thonë që janë liru ilaçet. Jo, janë shtrejtu. Unë për vete ato ilaçe që i marr shtrejt. Kanë ikur gjithë shqiptarët. E diti që nga 13 nipa e mbesa që kam unë, vetëm 2 janë këtu. Edhe çuni im që është pa punë, burë grua me 2 fëmijë, po ngordh për të ngrënë. Shqyr që kemi një 10 emigrantë andej që na kanë ikur. Ne do të shoqërojmë Enverien në këtë ditë proteste hap pas hapi. Na bje një telefonat nga një shoqe e vjetër e fëmirisë që na thot, Enverie, nuk kam ngrënë bukë ka 2 ditë. Ngrihem, marr një 5.000 lekë nga të pensionit tim, e le një takim, marr edhe 1 kile miell që të bëj një kulaç ose gjys kile makarona ose një gjë, e vete ja dërgoj asaj ja jap në një qese. Ndajmë ushqimin për gjysëm edhe me shoqet tona që po vdesin për bukë. Këtu jemi në Elbasan. Është ora 8 e mëngjesit. Simpatizantët e Partisë Demokratike nisen për të protestuar në Tiranë. Rita. Një ndër këta qytetar është edhe Bujari, një oficer policie në lirim. Edhe ai do të protestoj sot. Po e vogla. Kujdes me rak mos keni, babi nuk do iket jetë bëj luft, nuk bëj luft në shtetin edhe. Kërkojmë drejtat tona. Drejtat që nuk kanë mohu. Babi me do dali, po përshëndetet, fillimisht me gocën e mirë të babit. Do babi shumë. Ju pafshim Rita, gjithë mirët. Edhe kështu për mu bani me rakfare. Bujari na shpjegon shkurtimisht përse sot është duke shkuar në protestë në Tiranë. Unë quhem Bujar Çala. Jetoj në Elbasan në lagjen syri. Profesioni im është ish oficer policie. Unë baj jetë jashtëzakonisht vështirë, ekonomike. Në punë është vetëm vajza madhe. Jetoj vetëm me pagën e vajzës, veti 5, djali pa punë, goca vogël në shkollë dhe gruaja pa punë në shtëpi. Jetë jashtëzakonisht e vështirë dhe nuk vjen keq se jam mësuar me këto vujtjet ekonomike, po më vjen jashtëzakonisht keq për çunit që kam bërë në shkollë. Për mungesë të ardhurave ekonomike. Unë këtë, do më thënë, nuk ja falë vetës. Do më thënë, unë jam prind i paftë. Ndoshta s'jam i tillë, po këto i ban sistemi. Jam liru, do më thënë, në mënyrë tepër pa drejtë nga policia e shtetit, sa por i lindi ardhin për shtet. Kjo është arsyeja. Si do të hesht unë? Çfarë mund t'i them unë familjes sime? Ai nise drejt selisë së Partisë Demokratike në Elbasan, ku e presin edhe protestues të tjerë. Në rrugë, ai duket si një ndër qindra qytetarët e tjerë që lëvizin në këtë qytet. Ndërkohë në Tiranë, efektivi policisë ka lënë banesën e tij dhe është nisur drejt protestës që pritet të mbahet pas pak.
Thot është një ditë ndryshe, sepse ne paraqitemi në vendin e caktuar në afërsi të vendit ku do kryhet protesta, atje do merren detyra më specifike, ndryshe nga një ditë normale që ne paraqitemi në komisariat, ku gjysore përpara çdo pjesë e tokës që do marrë turnin paraqitet në sallën e mbledhjeve, ku jepet instruktazhi nga komandant dhe provër përkatës. Përgjatë rrugës për në sheshin ku do të mbahet tubimi, Adriani na tregon për karrierën e tij në radhët e policisë së shtetit. Unë aktualisht jam me shërbim në komisariatin numër 2, oficeri patrullës përgjithshme, me gradën inspektor. Më përpara kam qenë në strukturat e administratës policisë së shtetit dhe kam filluar këtë profesion prej afro 10 vitesh. Veç akademisë së policisë, ky efektiv policie është tepër i kualifikuar. Ardiani ka përfunduar studimet e larta në degët drejtësi dhe ekonomi. Po ashtu, ai ka kryer një sër specializimesh të ndryshme në sektorin e rendit dhe të informatikës. Pavarësisht se isha në strukturat civile, në shërbimet e personelit, si dhe specialisti i lartë shërbimet e financës drejtërisë Tiranës, nga pasioni dhe pjesa që u rrita me policinë e shtetit, i vura qëllim vetes që ta përfundoj dhe akademinë e policisë, duke qëndruar përsëri brenda policisë së shtetit për këtë radhë në shërbim publikut dhe një pjesë akoma më investuar në terren. Me protestuesen e moshuar, sapo kemi lënë kafen dhe po drejtohemi tek makina. Ne do të nisemi drejt lëvizjes socialiste për integrim. Pasi aty, do të mlidhen një pjesë e protestuesve që do të shoqërojnë kryetaren Monika Kryemadhin drejt bulevardit. Udhëtimin e shkurtër në makinë e shfrytëzojmë për të ndarë disa opinione me nverien. Me çdo lloj qeverie unë jam opozit. Unë dua më të mirën e këtij vendi, dua mos mi ikin çunat e nënave, gocat e nënave nga Shqipëria. Dua të bëhet një punë e madhe për fshatin, se është më shumë se gjysma e popullsisë në fshat, që po vuajnë për bukën e gojës, të kesh të prodoshe dhe mos kesh ku t'i shesësh. Ajo ka arsye të forta për të protestuar, por më kryesorja është ajo e fëmijëve të saj. Djali im është heq nga puna, nusja ime është heq nga puna, pse se jemi të LSI-s. Kanë mbetur 2 fëmijët e djalit tim pa bukë. Shqyqyr që kemi ca emigrant jashtë shtetit që na dërgojnë 2 lekë që hanë bukë fëmijët. Sot do jetë plot sheshi, e te mbushur bile. Pensionistja është kundër dhunës në tubimin e sotëm. Më vjen shumë keq, nuk duhet të dunohen policët. Policët janë të diskriminuar keq se ne, aq rrog marrin. Me zi mbajnë familjen, janë me shtëpi, me qira. Më vjen shumë keq, nuk duhet të preket asnjë polic. Rrugës për tek lëvizja socialiste për integrim, ne pyesim me nverien se çfarë kërkon nga kjo qeveri. Ne duam qeveri tranzitore me qëllim që të siguroj zgjedhje të rregullta. Mos shitet e mos blihet vota. Këtë kërkojmë ne. E moshuara thotë se LSI nuk ka bler vota, por përkundrazi, kjo forcë politike vetëm ka ndihmuar njerëz. LSI-ja nuk ka ble kur vota. Jo. Lere se shton këta. Dela i e thot, LSI-ja thot, Monika, ne kemi pasur të ndaluar që në fillim. Duhet të marrëm atë vot që na përket. Kemi punësu njerëz të varfër, unë për vete me anën e shoqërisë, në privat, unë kam punësu një 18 pastruse. 18 pastruse i kam, ashtu unë, i kam punësu. S'kishim buk të anin.
Fugoni me protestues e kalon qytetin e Elbasanit dhe ka marrë rrugën drejt Tiranës. Në kryqëzimin e brada sheshit, automjetet me protestues ndalohen nga policia e shtetit për kontroll. Askush nuk bën përjashtim. Por sot aty është edhe policia tatimore. Sot, me qesha e protesta madhe, gjigante që pa në Tiranë, para kryeministrisë, këto kanë dalë dhe po bllokojnë autobusat Kastile për të Ashtë i rregull me dokumentacioni. Me dokumentacion që ka është rregull, deri tash. Supozohet nga ana tyre që nuk që ka regjistruar, ndërkohë që zotëria është administrator, është pronar. Është pronar i autobusit. Ora këtu unë sarri nuk me vërtet. Këtu janë bastarde po. Nuk me vërtet sigurisht nuk arrit dot ta kuptoj. Këtu ja ka kalu, do të thënë, asit liri si bën këto gjëra. Po çka qeveria kjo është? Po jo po na po irritohemi kote. Luciano, irritohemi kote se ne po ikim, ne jemi, çka? Ne jemi po mirë, ne jemi hala pak, po ne jemi njerëz po ikim për drejtat tona. Am kupton dhe herë. Pa Kastile kupton? Po. Qetësoni tash. Qartë. Po. Ndërsa Fugoni futet në autostrad, ne I kërkojmë bujarit të shpjegoj disa arsye më konkrete se përse ai ka marrë sot rrugën për në protest. Unë nuk dua, domethënë, që ta trajtoj, domethënë, si një e keqe personale të familjes time. E keqja është e madhe, është përthush për shumicën e gjithë popullit. Por me qenë se po më pyet dhe unë po të them thjesht, atë që ka ndodhur me mua. Unë kam fillu punë policinë e shtetit në vitin 92. Në 98 jam liru, pasi mori pushtetin, socialistët. Kam fillu prap 2008 me konkurs me gjithë gjanat të rregullta. Edhe prap u lirova në 20 janar të vitit 2014. Në momentin që jam liru kam qenë shefi I stacionit policisë Belç. Jam liruar, po në bazë të ligjit 10.142, punoj si policisë shtetit, mas lirimit, për këto arsyet që unë përmend më parë, duhet trajtohet me pagesë kalimtare. Nuk jam trajtuar. Jashtë padrejtësisë personale, bujari sot proteston edhe për aferrat korruptive që janë zbuluar qeverisë Rama. Ai kujton justifikimet e Ramës për ndarjen e tepsisë në copa dhe jep një përgjigje sipas opinionit të tij. Ku është shofën korrupsioni? Mënyra se si qeveriset. Në 2 vjeçarin e parë të mandatit parë të zotit Rama, çfarë thaj? E gjetë arkën poshtë. Në rregull, e gjetë arkën poshtë. Kush ha se me mileti kështu është. 2 vjeçin e dytë qeverisjes mandatit parë, e ka fajin LSI-a, po këto 2 vjetin që e kërkovi tepsin, ja dha popullit tepsin. Atëherë, si është qeverisur ky vend? Në mënyrën më makabre. Parlamenti u mbush me kriminal, me njerëz që nuk e di se na gjene copë dyshtese, shkollës lartë, me njerëz me aktivitet kriminal. Korrupsioni këtu është galopant. I me logjikisht. Domethënë një njeri që s'ka shumë shkollë, po thot 1 kilometër rrugë, kjo astiri, 20 milion euro. Kjo vjedhi, kjo babzi. Më këmë ati rruga gjysmë e bame. Si mor një, dhe ku t'ja japin? Një kompania fantazëm që falsifikon firmat, ka përgjegjësi për këtë? Por, një arsye tjetër shumë e fortë, pse bujari merr pjesë në protesta, është varfëria. Ai kujton listat në dyqane dhe braktisjen e vendit nga të rinjt. Për këto të fundit, bujari na citon vargjet e Molierit. Nga doj të radhtuar, pa drejtësisht musulmoj. Do zhdukem nga ky pus, ku vese triumfojnë. Dhe do gjej në botë një vend sa do të mirë, ku duke qenë I lirë të mund të tentojmë nder. Ky është lejmotivi I rinj shqiptar sot. Të zhduket nga ky vend I mrekullueshëm. Shqipëria vend I begat, ne na ka piku Zoti, po kemi njerëz të mallkuar, sidomos ato në qeveri. E vetmja, domethënë, zgjidhje është protesta dhe vetëm protesta. Efektivin e policisë, Adrian Domin, e shoqërojmë deri në momentin që ai do të bashkohet me togën e tij.
Tani po lëvizim në bulevardin Dëshmorët e Kombit, po ecim deri në fund kryeministrisë, do takojmë me kolegët edhe heprorët ku do merren detyrat e tjera specifike në lidhje me protestën e sotshme, ku do përsaktohen edhe vendet se ku ne do qëndrojmë. Zakonisht, rreshtimi kryhet pranë komisariateve të policisë. Por në një ditë si kjo e sotmja, udhëzimet dhe detyrat i jepen pa kohë përpara në vendin e protestës. Kemi lënë makinën dhe po shkojmë drejt lëvizjes socialiste për integrim. Gjatë rrugës, telefoni 64 vjeçares nuk pushon. Duket qartë që ajo është angazhuar me organizimin e kësaj proteste. Në afërsi të godinës së LSI-s, Enverien e përshëndesin të gjithë. Si themelues e kësaj force politike, ajo një pjesën më të madhe të antarëve. Janë rikthyer ata që kanë kriju LSI-n. Kjo është një domethënie e madhe për ne, të LSI-s. Kemi rritje të votuesve tanë. Jemi në pritje të kryetares kryemadhi. Pensionisten e pyesim edhe për marrëdhënien e saj me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Aty, Enveria flet me emocione. Raporti me kryetaren është i shkëlqyer. Ne kemi shoqe. E kemi gocë. Kalojmë shumë mirë. Si nëna me gocë. Ora 11:00 ka kaluar. Kryemadhi nuk po del akoma nga godina e LSI, ndërkohë që në shesh janë mbledhur mira njerëz. Aty përflitet se kryemadhi po koordinohet me kryetarin e PD-s, Lulzim Bashën, në mënyrë që të dalin në të njëjtën kohë. Ndërkohë, efektivi policisë që ne po shoqërojmë është futur në rresht mes kolegëve. Udhëzimet janë të qarta. Shmangni provokimet dhe përplasjet me protestuesit. Në lidhje me protestën që zhvillohet sot nga subjekti i Partia Demokratike, në zbatim të urdhit të shërbimit, lidhur me detyrat konkrete që do lexoj tani dhe vendet e shërbimit, ju dua që të jeni të gjithë të qetë gjatë aktivitetit, të mos provokohemi nga të gjitha llojet e mënyra që mund të hasim dhe për çdo gjë do vendos zinxhirin komandues. Por nisur nga protesta e kaluar, eprorët e policisë së shtetit përsërisin sërish urdhrin për të mos rënë pre provokimeve. Planifikohen 90 punojës policie me kamera trupi me 5 oficera përgjegjës, vendosur kordon për krah kryeministrisë me nga një oficer përgjegjës në krye. Adrian Raba i oficer përgjegjës. Adrian Domi. Bashkim Sula. Jurien Plaku. E do vi që ka danin kokë, e do vi që bendinës kokë. Prandaj ju them, jo celular, jo muhabet. Syt nga turma, kaq. Komunikimi zero, provokimet mund të jenë ndryshme, s'keni nevojë fare, ktheheni asnjë lloj përgjigje. Fare. Direktivat nuk lidhen vetëm me rrjedhën normale të një proteste. Punonjësit e rendit udhëzohen se si duhet të veprojnë në rast se ka një tentativë për çarjen e kordonit nga turma dhe avancimin e saj drejt kryeministrisë. Lëvizje do bëhet, lëvizje ushtarake. Rresht do hiq. Do hiqet 2 segmente, 3 segmente pas intensitetit të protestuesve. Në fund, pasi gjithçka qartësohet, ka edhe një porosi njerëzore. Kaloj një, që s'dihet mirë. Nga ana shëndetësore. S'ka. Shërbi marr. Kryetari e LSI vendos të dalë dhe t'i bashkohet protestës së madhe, e cila po mbahet në mes të bulevardit. Turma e njerëzve ka bllokuar trafikun. Gjatë marshimit, pensionistja që kemi si personazh të këtij dokumentari nuk beson se Rama do t'i jap dorëheqjen sot. Ore, sot ai nuk t'i ikën, po bota do reagoj, kështu që do t'ja imponojnë atij që ta jap dorëheqjen. Por, arsyet për të protestuar, sipas saj, janë të shumta. Populli ngrihet e heq në qoftë se ti nuk qeveris mirë.
duhet patjetër të qeverisësh për popullin. Me popullin, e për hallet e popullit, jo për një grusht të vogël oligarkësh që ja kanë bu emrin politikanët. Ne populli i themi shtypës të shumicës. Është shumë gjuna që ky popull me këtë pasuri natyrore kaq të madhe, që ka të vuaj kaq shumë. Jemi një Zvicër e vogël. Pse duhet vuajmë ne? Nuk është gjuna. Megjithse e moshuar, Enverijes nuk i shterojnë energjit. Ajo është e gatshme të qëndrojë në protest me orë të tëra. Le të zgjatet se ndryshe s'merr vesh ky. Edi Rama, domethënë. Komplet familja ime dhe farefisi. Se të gjithë po vuaj. Bujari dhe protestuesit e tjerë nga Elbasani ngumbullohen në sheshin Nën Tereza. Aty, ata presin urdhrin për të marshuar drejt kryeministrisë. Bashkë me qytetarët e Elbasanës dhe gjithë Shqipërisë, do protestojmë. Unë shpresoj që protestat jetë paqësore, pa dhunë. Dhe jepet një mesazh kryeministrit që shiko, ne jemi këtu, nuk jemi thjesht për t'ikur ti në karrika e për të ardhur tjetër. Jemi thjesht për jetë më të mirë. Ti s'po na i ban jetën më të mirë, na ke fut në grop. Kaq, ai po që se merr këtë mesazh, mirë, po që se merr, le të vazhdoj rrugën, po situata nëse do shkohet kështu kamerak që do shkojë në përplasje të madhe. Nëse kryeministri nuk i threti çik kokës. Ndërsa bisedonim me protestuesin ton, në shesh, futen me vrull protestuesit e zonës së Astirit. Bujari nuk nguron të bëjë një koment edhe për ata. Si mund ja prish shtëpitë të tyre banorëve, kurse shteti vjedh në një krah 20 milion 1 kilometër rrugë dhe ato fakir fukarenjët e udhë rrugët, ato janë njerëz. Që ato janë. Shpërthimet e fuqishme të kapsollave paralajmërojnë që protesta sot nuk do të kaloj pa incidente. I shoqëruar i pari kësaj proteste bëhet Kyri, që refuzon urdhrin për të mos kaluar në zonën ku efektivët e policisë po merrnin udhëzimet përkatëse. Adriani sapo ka marrë detyrë për të vendosur në kordonin policor pranë hyrjes së kryeministrisë, e konsideruar si pikë nxehtë në raste protestash. Ne sot do jemi përcaktuar në zonën e ballore të kryeministrisë, është komisariati 2 me 90 efektiv policie. Ne duhet të ruajmë qetësinë, jemi gjithmonë përballë tyre, komunikimi jonë është totalisht i ndaluar me qytetarët që kalojnë pranë nesh. Udhëzimet janë të qarta. Në rast se situata del jashtë kontrollit dhe punonjësit e rendit përballen me akte dhune. Askush nuk vepron pa urdhër. Çdo gjë është me komandim nga lart, nga eprorët tonë, dhe dhuna është gjithmonë me përshkallëzim të drejtë për drejtë dhe në kushtet e barabarta të mbrojtjes. Punonjësit e policisë mund të jenë në raste të dhunshme, të riqen mbrapsht dhe kalojnë forca tjera më të specializuara për tubimet apo për protestat e mëdha. Protesta e 16 shkurtit, mes gazit lotësjellës dhe akteve të dhunshme, shërbeu si mësim për policët, të cilët u mbytën nga gazi lotësjellës. Adriani na tregon se njësoj si ai, të gjithë kolegët janë pajisur me maska kundra gaz. Sot përveç pajimeve që kam shpjeguar më përpara kur ishin drejtardhjes këtu, është edhe pajisja e kundra gazit, që në raste se do perceptoj hedhja e gazit lotësjellës, kjo është një pajisje e cila na ndihmon që ne të qëndrojmë pa lëvizur në vendet ku është na caktuar shërbimi, me filtrin e ajrit, si dhe me maskën. Adriani po përgatitet tashmë të vendoset përballë kryeministrisë në pritje të protestës, por pa e ditur se sa do të qëndrojë aty. Kjo protest ka një fillim, por fundi i saj nuk dihet. Për momentin punonjësit e policisë nuk kanë një informacion të tillë, pavarësisht se protesta kur është dhënë leja e zhvillimit ka orarin e fillimit dhe të mbarimit të saj, por gjithsesi gjithmonë mund të ketë pak më shumë orar të zgjatur. Ne sapo kemi mbërritur në protestë. E moshuara ndihet shumë e kënaqur për pjesëmarrjen.
madhështore. Ka më të bukur, shikoj si është mbushur sheshi. Që atje shikoj, gjerte universiteti. Edhe bujari me miqtë e tij nga Elbasani lëviz drejt kryeministrisë. Marshimi tyre është i qetë. Por, në distancë tek shkallët e kryeministrisë, dëgjohen shpërthime dhe dalin rrugëtimi. Deri tani, protestuesit nuk shfaqin asnjë shenjë dhune. Por, një lëvizje e papritur e opozitës duket se po tensionon në turm edhe tek efektivët e policisë. Lideri demokrat, Lulzim Basha, ka bërë thirrje për të rrethuar kryeministrinë. Një shenjë kjo për të treguar fuqinë e kësaj proteste. Turma në udhëheqjen e Bashës merr përpara edhe bujarin me protestuesit nga Elbasani. Ai vendoset krah liderit demokrat dhe marshon rreth godinës së kryeministrisë. Teksa Basha dhe kryemadhi nisin xhiron për rreth kryeministrisë, disa protestues provokojnë me kapsolla, tymuese dhe bojnë në drejtim të godinës dhe efektivëve të policisë. Është shumë normale në një protestë si do ta shprehin ato zemërimin që kanë. Në Francë u bën nami edhe u quajt normale, jo këtu me këto pak gjëra. Është shumë normale. Tashma janë gjithë pajisë me kontragaz. Në rast se do ketë nevojë për të përdorë, atëherë do përdori çdo punojës policie. Para gardit metalik që paraprinte kordonin policor, qëndrojnë njerëz të opozitës me shëri të bardhë në krah për të penguar çdo tubues që sulmonte policët. Por, prezenca e tyre nuk bënte punë për pengimin e kapsollave, flakadanëve e disa sendeve të tjera që fluturonin drejt Adrianit dhe kolegëve të tij. Edhe protestuesi nga Elbasani ndodhet tani përballë me hyrjen kryesore të kryeministrisë. Ai përpiqet të ndalojë një djalë të ri, i cili po godet policinë, por nuk ja del dot. Në turm ka kaos. Ndërsa njëri përpiqet ta ndalojë, dikush tjetër e nxit goditjen e policisë. Këtu është momenti kur polici dhe protestuesi, personazhet e këtij top story, përballen me njëri tjetrin. Adriani qëndron i ftohtë dhe i vëmendshëm nga kapsollat që po hidhen në drejtim të tij. Bujari proteston me simbolin e dy gishtave të ngritura lart. Dikush shpalos një flamur në shesh. Protestuesi hyn, përkulet dhe e puth. Ndërkohë Enveria qëndron afër efektivit tonë, jo për të provokuar, por për të lëshuar një mesazh kundër dhunës. Ta këtu janë vëllezër, janë bitë tanë, që janë të papaguar mirë nga ky shtet, janë njësoj si ne. Kështu që përse duhet ta prekëm ne policin, në asnjë mënyrë. Madje në një moment, 64 vjeçarja ndalon një protestues që po tenton të godas një nga efektivët. Se nuk dua të preket qimja e një polici. Ti nuk je me ne, si thuma këtej. Jo, mos dua të krijoj koptim. Ti nuk je me ne, nuk je me protestuesat. Jam këtu për të protestuar më shumë se ty. Ja, hiç më shumë se unë. Bujari ndërkohë bisedon me miqtë e tij se si do të veprojnë nëse policia hedh gaz lotësiellës. Ata akoma kanë të freskët atë që ka ndodhur në 16 shkurt. Se ne vjen Gjenera. Ne dalim ne. Mirë, kismet. Pa hoho. Ja ku janë përballë njëri tjetrit. Adriani, polici në detyrë. Bujari, ish polic. Nëse në Shqipëri nuk do të kishte shkarkime politike nga puna, ndoshta ata të dy sot do të ishin koleg krah njëri tjetrit. Por, kjo protest i bën ata kundërshtar pa dashjen e tyre. Megjithatë,
Duket qartë se të dy e respektojnë njëri tjetrin në distancë dhe në heshtje. Xhirot rreth kryeministrisë i kanë lodhur protestuesit. Megjithatë, pjesëmarrja vjen të jetë e madhe. Një pjesë e tyre qëndrojnë te hija e godinës së kryesisë së kuvendit. Të gjithë duhet të vinë. Kush është i pakënaqur, kush është i pa punë, kush nuk i del fundi muajit, i mbetet shtëpia bosh se s'ka bukë me ëngër, kush ka pasur punë me drejtësinë e nuk e ka gjetur të drejtën, kush ka prona, nuk i ka marrë, akoma, pse se duan miliona lek. Ç'të të them unë më përpara aty? Befas, në një lëvizje të papritur, Opozita njofton protestuesit që të marshojnë drejt parlamentit. Ai që bën këtë thirrje është Flamur Noka. Enveria, për shkak të moshës së thyer, vendos të qëndrojë përpara kryeministrisë, duke menduar se protestuesit do të rikthehen sërish aty. Ndërsa kryefamiljari nga Elbasani vendos të ndjek turmën hap pas hapi. Ndryshe nga kryeministria, tek parlamenti nisën përleshjet fizike. Disa protestues lëshuan flakadan, gur dhe kapsolla në drejtim të efektive të policisë, të cilët ishin të papërgatitur për këtë ngjarje. Disa të rinj u përpoqën edhe të shkulin kangjëllat që rrethojnë parlamentin. Në këtë moment, policia ndërhyri duke lëshuar gaz lotësjellës. Protestuesit zmbrapsen. Gazi fillon të jap efektet e tij në djegje të syve dhe kollitje. Bulevardi para kryeministrisë pothuajse ishte boshatisur. Aty parakalonin vetëm makina të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, si dhe autobot ujë të policisë që niseshin në drejtim të parlamentit. Aty përplasjet fizike kishin shkaktuar të lënduar. Këto makina goditën një pjesë të turmës, e cila ishte grumbulluar në anën veriore të parlamentit në fillim të pedonales. Nga presioni i ujit, një protestues humbi ndjenja dhe u transportua me urgjencë për në spital. Bujari ndodhet në anën tjetër, tek hyrja kryesore. Pasi ira shpërndan shtullungat e para të gazit, protestuesit mblidhen përsëri. Kjo skenë përsëritet disa herë me radhë. Telefoni të moshuarës së LSI-s binte sërish. Ajo informoi për situatën përpara parlamentit. Edhe pse dhuna po pasqyroi nga të gjitha mediat, Enveria nuk e pranoi këtë fakt. As te parlamenti me sa mora veshur nuk ishte e dhunshme, i kanë provoku këta. Se s'besoj ti të ketë qenë e dhunshme, se kundra kujt. Marshimit përballë kryeministrisë dukej se po i vinte fundi. Çdo gjë shkoi mirë, tashmë presim edhe përfundimin total të protestës. Pastaj do marrim direktivat nga e prorët tanë që do vazhdojmë drejt banesave tona për mbyllë gjithçka. Mjaftoj që ti jesh pak vigjilent bashkë sy drejt turmës edhe të kesh vëmendjen edhe mund t'i shmangësh, nuk ishin sende shumë të forta. Adriani dhe kolegët e tij u njoftuan rreth asaj që po ndodhte tek parlamenti. Informacionet e para ishin që turma do të rikthehej drejt kryeministrisë. Tensioni ndihej sërish. Në momentin që u bashkuan të dyja tokat ishte që vazhdoi drejt parlamentit të bëjë më e dhunshme protesta dhe morën masat përsëri për të gjithë shërbimet në vendet e shërbimit. Protestuesit nga Elbasani tek dera e parlamentit komentojnë midis tyre zhvillimin e protestës. Personazhi ynë shprehet i gatshëm të qëndrojë në protestë deri në vetmuhim, derisa Rama të pranojë një qeveri tranzitore. Të uli gjakrat me opozitën, sa jo që si ka uli gjakrat, por për kundrazi. E kanë zhvit opozitën. Ky të reagojë. Unë te ky provokim. Edhe të gjithë një zhvilë. Rama ik, Rama ik, Rama ik, Rama ik, Rama ik. Të gjine një zgjidhje, kush është zgjidhja? Zgjidhja është qeveri transitore. Unë personalisht, edhe shumë njerëz që njoh unë, që i kam shokë e miq, janë gati të sakrifikojnë edhe çështjen më sublime. Shiko, për mu personalisht,
Kupton ti? Unë jam i gatshëm të rregut ditë natë. Jam i gatshëm. Mua dhe vdekja do të jetë një lumturi tese ujnore, vetëm kjo qeveri kriminale të shporrat. Bam gambim që në asë tunel të kishit. Hymë shu. O t'i genci. Shtej. Këti sulmi nuk i shpëtoi as kryetari e LSI, Monika Kryemadhi. Ajo dhe mbështetësit e saj mbetën të ngujuar brenda këtij lokali, pasi dalja për në anën tjetër ishte mbyllur me kyç. Shumica e protestuesve tani qëndronte larg nga hyrja e parlamentit dhe prisnin vetëm urdhrin e radhës nga liderët e opozitës. Turma lëvizi nga parlamenti dhe marshoi në bulevard. Në horizont, dukej sikur po vinin në drejtim të kryeministrisë, por protestuesit u kthyen në të majtë të tyre. Ata po ndiqnin lulëzim bashën për tekselia e Partisë Demokratike. Tubimit po i vinte fundi. Edhe Enveria, që po priste përpara kryeministrisë, nise drejt Partisë Demokratike. Po shkojmë te PD-ja me qëllim që t'i bashkohemi atyre të gjithë opozitës me që ka shkuar aty, edhe them që do mbyllet protesta për sot. Si kush këtu ka ardhur vetëm për veten e tyre. Kush e ka djerë që është i zgënjyer ose e zgënjyer nga kjo lloj qeverisje ka ardhur sot në shesh. Të tjerit kanë denjur në shtëpi, edhe pamundësia i bën që se këtu një treta atyre që duan të vinë mund të ketë ardhur. Po shumica jam e bindur që me zemër janë sot këtu në shesh. Edhe protestuesi nga Elbasani ka ardhur tek selia e Partisë Demokratike. Fund qeverisë hajdutve, fund qeverisë kriminalve, rrëf Shqipëria, sot i bekov shqiptare, sot i bekov Shqipërinë, sot i bekov të ju e familjet tuaja. Fitore, fitore, fitore! Fitore, fitore, fitore! Me të mbaruar fjalën lideri demokrat, turma shpërndahet. Personazhi ynë dhe miqtë e tij nisen për të kthyer në Elbasan. Hajde me ligë se shqyr zoti shkoj mirë, protesta që madhështore, shumë e bukur, pa dhunë, pa gjafare, po na almun më të gazit. Me gjitha të hajde ma, do i durojnë. Kaloj shkëllqyshun fare me pjesë marrë tjerë zakonshme. Pa nuk diskutohet fare, nuk diskutohet. Policët që bombronin kryeministrinë, fatmirësisht shpëtuan të palënduar, ndryshe nga kolegët e tyre që ishin tek parlamenti. Tashmë është gjithçka në rregull, është qetësuar, gjithçka ka përfunduar dhe të gjithë punojësit e policisë që ishin në përvend të shërbimit në përpara kryeministrisë po largohen drejt banesave të tyre. Fundi protestës shënon fundin e shërbimit për Adrianin. Ai mbylli një tjetër ditë të vështirë, ndërkohë për familjen e tij iku edhe një tjetër ditë me ankth. Ai tani është një qytetar si gjithë të tjerët, si një kryefamiljar, bashkëshort dhe prindi një vajze. Ardiani vijon për kushtimin e përditshëm ndaj familjes së tij. Kush i pare? Kujdes. Aktualisht me përfundimin e shërbimit kemi filluar gjitha detyrat e familjes tashmë, do marrim vajzën në Kopësht dhe pastaj drejt banesës. Për të kthyer civil dhe më pas vazhdojnë angazhimet familjare me përditshmëritë tona. Ndërkohë, edhe të moshuarën e përcjellin për në shtëpi. Enveria është e kënaqur me tubimin e sotëm. Mbaroj. U kënaqëm që ishte e qetë, me sa pasun të paktën këtu ishte
Mirë, ishte shumë mirë. Diesha ajo punë, s'ka pse t'je me mërzitur se ai nuk do ikë që sot. E kemi mbrapa, do fillojnë të reagojnë ndërkombëtarët e nuk e prisnim që të rëzohesh e që sot. Kështu që nuk jam fare e mërzitur. Asgjë s'do ndryshon të brenda ditës nuk ndryshon, edhe ne nuk e presim. Rritja e pensioneve tonë do kohë. Me këtë qeveri nuk ka rritje. 64 vjeçarja do të rikthehet sërish jetës normale. Hallet e saj nuk mund të zgjidhen me një protestë. Unë do rrit tani, do të çlodhem në shtëpi. Do filloj si për ditë. Do merrem me punët e shtëpisë, me gjellën, me gatimin, me telefonatat. Enveria është energjike. Nuk ndalet, është në gatishmëri për të marrë pjesë në çdo tubim që përfaqëson kauzat e saj. Ne dalim sa herë që ka protesta. Unë për vete. Dal gjithmonë. Pa tjetër që jemi në pritje, jo vetëm unë, po gjithë populli. Në pritje të protestës jemi. Asnjëherë nuk ndaloj së protestuari. Asnjëherë. Nuk keni lodhur. As jam lodhur, as do të lodhem. Elmiri, shumë faleminderit për ditën e sotme, që ne të shoqëruam nga fillimi deri në fund. Ju falenderoj edhe unë juve. Ishte një udhëtim brenda ditës shumë i këndshëm me ju. Edhe ju e së mbarë në punën tuaj. Faleminderit. Rrugëtimi më i gjatë është i bujarit. Fugoni i pret atje ku i kishte lënë në mëngjes, pranë fakultetit ekonomik. Në kthim, të gjithë ata që morën pjesë në protestë duken të qetë. Bujari, me xhaketë nën krah, kalon përsëri në të njëjtën rrugë. Përshëndetet përzemërsisht me bashkëqytetarët e tij. Lagja ku ndodhet pallati i tij është e qetë. Para se të ndahet prej nesh, ai na jep përshtypjet e fundit për ditën e tij si protestues. Edhe e qeveri që nesër mund dali, nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme t'i vej gishtin kokës. Se nuk hecet ma me këtë lloj katrahore. Populli do qetësi, populli do punë, populli do respektimin e ligjit të barabartë për gjithsej. Liria e shprehjes, liria e fjalës. Nëse do më kërkoshin të më merrshin të gjitha të drejtat, vetëm këtë më merrshin. Se nëpërmjet lirisë fjalës, lirisë shprehjes, unë do të rifitoj përsëri ato të drejtat humbura. Kjo na ka mbetur neve të shkojmë të protestojmë, me mënyrë paqësore, me dinjitet. Kjo ishte historia e shkurtër e një polici dhe 2 protestuesve, të cilët, për shkak të politikës, janë të detyruar të përplasen me njëri tjetrin. Qëllimi i këtij top story ishte sensibilizimi për çdo që ka të drejtë të protestojë, por pa dhunë.